O, ka dole, o gjellë, si kina pak, E tu mos po delaj ma herë tu mi krejt aeroportin s'kem që të konflikt. Po s'u ndelaj ma herë të gjellë po në aeroplan, dhe që është po dhe ta i përrit ta në dorë, ka me bo bajram e to. Pash, që telefon, Shumë flash më. Që vlona. Allo. E, i më rëmë të në konftre për pres. O gjel, o para aeroplanit jam, nuk jam në në konftre, ku je dalë ti atje? Jashtë ja? Para aeroplanit ka? Jashtë jam, jashtë, jo mrena, jashtë, para aeroplanit, një aeroplan i porë. Pare ti do të me hi mrena? Po më të dole, Unë me doli jashtë? O gjel, ti do të me dalë jashtë, o vlo. Hajde që po dal. Hajde veç, mos e naj, mos e naj kallzën ku jemi. Shumë jashtë të gjellë. Po s'di fa jashtë. Me tu la jashtë more po. Me veç autobus po shë. Mos ja unë autobus. Jo bre, me autobus, me aeroplan ju morë. O, veç drejt, hajde, veç drejt, tani jam shë. Veç drejta? Hajde, hajde. Hajde që po hi. O gjel, ej, veç drejt, veç drejt. Ec, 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 veç drejt, qër, qër, qër. Çka po për te, bre? Çka po për te? Ta e din që në Gjermani je. Apo të mund shi? Apo të mund shi? Se bre, mu gjel, ja kom këtu të shtë, pse? Të të me këta qofe. Mirë të jetë, o vlla. Sa e më drejt, mirë se gjeta. Mo, qa kim, qumëre, koj atje, koj këtu, qumëre, qa je të po? Po, praj Bajrami, po. Aj, pas për aj Bajram edhe ty. Praj Bajrami. Ta që falem për hajë edhe ty kur ki kuferin. Ja, për Bajram na, s'vi me kofera. 5 minuta bëjmë Bajram edhe shkujt. Njeri me, që më gjella këshe. Gjel, që ato pare për aeroplan, apo mi jep. Edhe dy pilota ti ku paguaj, ku morë me qira aeroplanin. Qysh më e, për që ata mi kili pare ta? Po për që ata për Bajram ekstra e ku morë me qira, me familje, me krejt, i madh i vogël. Krejt i me o. 150 vjet i kam në aeroplan. Bili që ato pare të paguajmë edhe zhdrypin ata edhe po bëjmë Bajram. Ka dole veç, ka dole. Te, te më e so venin e kem, ku mi shti 150 vetën e. Po na 5 minuta veç bëjmë Bajram, na mas një ore apet kena më kthy për Kosovë. A me herë ktheni, a? Po me herë kena më kthy. E, ja, hajde se që po vi pe paguj une. Hajde, Hajde. hajde, Ktheheni, mas e ktheni, mas një ore, hajde. Që më gjellë qarë vllau kia, 5 orë rrugë, 2 orë gjysmë ardhë, e 2 orë gjysmë u kthy për 5 minuta me bo bajram me ty, halal i kuft. Boll nervozon bad, veç në me po mërzit, e kërë po kthehet për anej. O vlo, mos e mërzit se kësaj dhe jam. A si e shkua? Jo mëre, ata kanë me nejt ka 5 minuta, unë një javë ditë ku me nejt e ti. Po a the more edhe dhe po shkoj? Jo, një javë ditë ku me nejt, mos tani në vlo, mos e mërzit. Jo s'po mërzit, në ma hjeke kreq, tash.